Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit! Olsa Muhameti ka patur një fillimjavë tërës në kuptimin e plotë të fjalës. Autorja e programit të njohur Perputhen është aksidentuar me makinën e saj të re, të cilën ka vetëm 3 muaj që e ka marrë. Ke parasysh 3 muaj makinë re të ta përplasin 2 studentë, është shprehur ajo në Insta Story, duke ndarë eksperiencën e saj. Por sikur të mos mjaftonte, Nerva Telja ka bërë një tjetër detaj. Në mes të kësaj situate nervoze, hallet të pranishmëve në aksident kanë qenë ngjarjet në Perputhen. E ndërkohë që jetym, më pyesin për Perputhen, përmbyll ajo reagimin e saj.